petet të dytë stretës. Jëmë konë prapagu si shtypë shkronjës Beogradit dhe Zagrebit. Literaturë që dollë në bëhet për medicinë alternative, ata kanë përkëtë në sërbisht. Në jëmë konë prapagu si këmë në literaturën dhe këmë lezu të shtia, s'kom përtuar. Në to bën pjesë dhe mjekësia popullore. Mjekësia popullore është e vjetër sa dhe vetë njeri ju. Edhe kom filluar me përnuar para 15 vjetë e kështu. Ka fillu me, për me përnuma. A përgadit jo ma heret, a para një 15 vjetë ku fillu me përnuma. Më morë ba intenziv. Po, më morë ma intenziv. A, kemi gjithë për të rëshikju me kemi familjarisht. Familjarisht e kemi pej bobe në une. Edhe këm desht me që për para këtë veprimtari, këtë lami. E këm që për bukur mirë. Kështu, dëmja nisë në një bedh prapë. Si ta shënërome prostatën. Prostata është e përhapë në të moshkujt. Shumë, edhe përgjojnë vdekjen shumë. Mjekti bojnë operim. Operim e bojnë një herë, mas një vjetë e gjysë edhe një herë, vesë mërëna 2-3 vjetë, si të bojnë operim për shkën më lejnë. E këto kom qenë vetë. 4 vjetë kom qenë, kom vujtë për prostatë. Kanë deshtë më bërë këru 3-4 herë, s'kom deshtë. Këmë thonë jo, bërë më smërome, më saktuat për 7 orë më bërë operim. Edhe datën, thënë 7 orë, thënë, vjenë e bërë shë operim, thënë, se dimë nësë në kalonë. Thashtë doktorit që të tërë, doktorit të shkurë të vjenë 7 orënë, nëse jeti, ki probleme për sot, thashtë qërë jo. E njësi po kesh, edhe së ashtë të ndërë. Thashtë e këmë zbulu i këmë bërë ilasët, se që kjo që kjo ilaqë është pëj 7 komponenteve bëhet, pëj 7 lej bimeje. Ka drithna, ka pen, ka perime, ka pëj blektarije, një produkte ka të blicë. Kjo i pashton endë gjokut, paspare. I e kolesterolit në kesë të organizmi, e zvoglion prostatën, edhe i celizat kancerogene i zhduk. Të mon që kërë vajlaci? Që kërë vajlaci, po, që to mësëmromi e kom përgatit. Të mon nëse kancerit, nëse ato celizat veç kanë fillë në u, të mon nëse përdojët kë, është një loj parandalusi. Po, parandalusi, i parandalon, edhe e jek ujtë për organizmi. Nuk e len ujtë me të mënua, me djegë, me këto sene, i pastranë edhe e regulanë. Kjo është qaj i përbom për 7 bimve, që është përduket për Laraman, edhe kjo. Kjo përdurët, kjo më të më përdurët, këtanë kuhënë, si ven ujtë. Tri lusë si qëtë edhe përdurët tonë kuhënë ven ujtë. Ato e përdurët vërë dyherë, në ditët para bukë. E kjo të mund, a shkon me litra të ujtë, apo? Po, një litre 3 lugë të shimit, 1 litre 200 ml ujë. I qëtë, i le 1 orë gjysë mbulluët. Dhe i të lëshanë mirë, e kullonë edhe për gjatë ditës, dhe gjatë kohës ku të ushë. Kjo është me mërëmi. Te unë ka të regu sukses të malë, kjo është për hemoroide. Hemoroide? Po. Ashtë mërënshmet? Hemoroide, mërënshmet edhe të jashtmet. Kjo është për hemoroide. Kjo rrëkë e shërën hemoroide të mërënshmet edhe të jashtmet. Hemoroide të jënë loj majasili. Êshtë majasili. Edhe që kjo, që qaj. Që qaj është shumë efikas për organizmin e njëre. Kjo shërën mërëcin, verëzën, pankrasin, lukëthin, bon të retin e ushqimit, zirujt e tjepër për organizmi, e stabilizën shtypin e gjokët nësë është e nërën, një mund punën e zemrës, edhe e shërën hemoroidit e mërëshme. Që kjo qaj. Se lukëthin është si kur këmboja, qatit që që bluën, po kur djenë me ndo për të proteinat, vitaminat, mineralet, me ndo me shkut pastran në kanolet vita, së mërët me ndohë diçka, i sënë
ishtë qënë të ndyta, ishtë qënë gjokë kusin i përkurnat edhe i hudhë jashtë. Peqë aty në shfaktuar, majësili, egzema, psoriaza, gjitha të. Medicina moderne nuk e prana këto, por kjo është fakt se këmë përbu vetë, që që ashtu është. Edhe që kjo. Tash, me që kjo, është që kjo. Që procedura që është nëzirët që është botë vaj për bimve, se diko është të vaj u liri, këto se të ka vaj u liri. Për vaj të lirit, po, se vaj u liri është dy lëjsh, është vaj u liri medicinal, që botë për u lirit gjelbërt. Po është i fort, këto me shtrin në fytë këtë përset, që është shumë i fort, edhe u shqyësi. Këtu ishtë, do të me shti bimt me ditë, qëfar bimt me shti, ishtë i bimt, kretë që ishtë me masë, që ku është peshuri atë, me masë ishtë i në bimt. Këtu, procedura pej 30-ve dhe rinë 45-10, ta është qështë të kje shkohen, që ashtu edhe i lenë, 30 më mjaftën, po dhe 45 më të me fort. Që që ta është jatë të marrujës që ty, më shti me bo vaj për hemoridet jashtë, fisullat, që dolin fisullat edhe mshelit zorë rëzit, që ka zorë hisë, kejtë mshelit, kejtë. Me që ta, këmë shërruë hemoride të shkollës 4. Shkolla 4 është kërë njerës më të me levizë hisë, dhe që rrë ratë, një ashtë takës më të me levizë. Këmë shërruë me sukses që 7-10 s'kërë kërë fa për të këmë. Se përse të tillojnë, ajo shumë letë. Me posë vështë më rranshme e mërë vështë qajnë, vështë me qaj shëruhet. Me posë vështë jashtë me të vështë vojnë, shëruhet me baje dhe s'ko kushtë të problemi. Ta shë vështë edhe diska, ta ty pëtë, që të mëshë. Që kjo është kremë që bëj pëj bimëve, që kremë atë ku janë aty, që kremë atë ku janë aty, pëj 7-8 lej bimëve që të kom krema. Për lej smunje, për lej smunje, që kjo është pe pelinit tëmbel. Thëtë literatur, krema pelinit tëmbel e qërën edhe kancerin e lëkurës. Shola së ndodhë me përsërit. Me ndodhë, me këto, edhe këto, prap edhe kjo, që kjo qaj prap përsëritet, qërën smunje të lëkurës për jashtë që janë të acarumë. Kjo është shërënonozat e qasë e boshlit korezorë. Edhe kjo vaj sukur, kjo vesh përbi tjera bimve i përborë. Kjo është që di bërës. Lyën e muskujt. E bënë elasticitetin e muskujt. E bënë lyërin e muskujve. Edhe hinfelsi i lyën kuskat. E bënë qarkullimin e energjisë. Pas qarkullimit energjisë, qarkullon gjaku. Që skeletin e njerit, këto kejtë që ta qarjetit është energjia. Spore qarkullon energjia, për që energjia shkërben për ngrojnë në organizmit. Si të qarkullon energjia, qarkullon gjoku. Si të qarkullon energjia, qarkullon gjoku, dhe imbje s'ka. Qetruni ku është në kofkë, këtu qetruni zi që kjo është truni i vogël, vjen nervi në përmesu nozave, prik në truk tu, edhe jep impuls, e fornizën kej truk në fornizën me energji. Hermia diskole. Mas shumë të është kanë probleme me hermi diskole, jo, që tu noza 5-4, Se të këtëti këtu vjen një nërë, këtu dohen dy nërëva, këtonë në këtonë, nërëva të shiatik, thuhet. E në zërën këtu, musli bëhë dëqë, të kurët musli bëhë dëqë, e lyje me qatë vajë, ty lyje, ty fërkuhet, ty bëhë masajë, veç muskujt. Musli lëshuhet, tak lëshuhet, bëhë të i forët si kërë këtë, edhe lëshën nërëvin, lëshën në noza nervin, se nervin e në zënë. Qatë ven që të në zënë nervin në noza, qatë ven blokuhet që ajo pjesë komës. Unë këmë qenë i paralizu, më për komës djathë, vetë më ka shty me bo këto, këmë qenë, kam deshtë me bo përëm, së qëmë bo përëm, edhe im shërua vetë, edhe që të satë jam, edhe dhe desë që shtu në komë. Ose dhe në nëzë të qësë, ko diso blokoda, ko diso blokoda, do të më thuj blokodat, edhe shëruhet, edhe spondilozë, edhe këto, edhe për spondilozë e këmë vujtë. Së të dy kreme shërbejnë për
pastrimin e lykurës pej akneve, pusrave, porave dhe dekura, pikave zeza, njëvëllove, këti pastrojnë. Si kjo është për natën, nëzjerë pej felësia, i qëtë jashtë, kjo i shëron. Dhe tjenë, që është dojnë që mështë me njëftë njëri që është njëri, së nëzjohet, kom që atë raste, po zëpëdu me i të reguhet, që se dinë që ftyre njëri të pastrojët e të bëhet normal, bëhet kura normal, që shka qenë përpohet, që shdojt me qenë përpohet. Që kjo qaj është kundër stresit, që kanë stres, kanë angë, stres, pagjëmsi, tutën natën, tutën ditën, e hupin vetëbesimin vetë vetën. E hupin besimin vetë vetën, që kjo i shëron, i këthet në normalitet. Përdoret natën para gjumit edhe në mëngjes, nëse është fort edhe në mërgjes. E këmë shëruar, është një thmi 18 mujsh, ka posë në dejë gjithrunët, edhe ka stagnuën 25 vjetë këmë, në kolisë. 12 herë shku një bombë prasën, që tu e këmë në Facebook e këmë, me hinë Facebook, ta me gjionë. Ma kanë pru që tu sikur shtagën, sikur shkrikë, dëqë. Me 6 terapisë ja këmë bo këmë shtime, me bo për atë ushtimet e barkët. Ka në bëhë shtrimit e bëhë. Êshtë me 20-25 terapi, u që unë komë dhe ka jesë me atë karrosë. Une ndihë në mirë kur pacienti shërruhet, edhe është mirë. Se sa për përfitime personale se kësa rrëtë këtë profesionisë, absolut. Se më në nëzët e qohë se bërështë të kërëzora. Këmë shërruhet që i në komë, edhe ka thonë në komë që 15 vjetë, që 20 vjetë, ku këmë shërruhet. Ka posë komën e thotë. Komën e ka pas thot, ju ka thot, komën shkutis me e gjishtave. Edhe ka thonjim komën kënej, për të përkëm, ku zhëmë së më të rëgo. Birë që tu, ti buj një 4-5 terapi, ku ti buj terapi, tu në e di, se ka një komën. Nëse fillën komën me dhimët, ose që e pjesë me dhimët, ku është e pitë, fillën me dhimët, ajo veç fillën me qarkullu energjia dhe gjoku, edhe ajo shërruhet. Edhe ka pas raste, edhe këm shërruhet dhe s'ka problem, sa da soj dite, s'ka problem. Një gjënë mund këmë shërua për psoriode për 6 mujtit. Në e ka orë për shërim? Pa, ajo orë për shërim, orë të një jafarmë, të një shok i vetit, ashtë qka jenë kona ta me zbeti, nuk e di, e ka orë këtu për shërim, edhe ashtë ta orë, e këmë shërua 20 vjetë e vjetër, psoriode 20 vjetë vjetër, për 6 mujtit të shërua. Kjo edhe që ajen këmëtë, detojën komë, detojën trupi, ku dëhën, e lyën me qita, e qajën. E këmë shërruin një pej komëve. I ka posë komë, dy komët, dhe këtër t'i ngu, nuk dishin që në komë. Më edhe me, e këmë fotografinë që të nëse s'pri shpunga, dy komët që shtu i ka posë dhe këtër t'i ngu. Edhe vjetër, një plakë e vjetër, me 15 orë terapi, me 15 orë terapi, me qitë vaj. Do të thotë kjo është, për mu është e arritëne, shumë e modhe. E që ajëm befasune me qitë ilos, gjonërat të ndyrëre, kur nisen gjonërat të ndyrëre, ato edhe mledhin, do të mi bojë përim me spathërgjër. Me që to e këmë shua, që unë dhe në nërëre, pak pa më ledhe, edhe mu më ka ndodhe, pak pa më ledhe për një në shpinë, për më lëmë, kur pështetë në për më lëmë, për preku kokër, në eksyrës, më shëmë e po, e shtijëthu në kokër në modhe, dite që zonë dhe në nërëre, e këmë shëru, e këmë lyë me qëta, 4-5 herë këmë lyë me qëta, 4-net, është rëtokë. Do të të këmë edhe i thotin i garantoj, edhe i thot atë që dolin. Që dolin për panledhe, që nisin me dolin, ose lungët, ose të shkatë të që delë, që kjo i shuan. Që kjo vaj, nëse prehet tikon, e prehet ngishtin, dhe këtë të nashme e prehet ngishtin, 7-8 pikë, 10 pikë, jasët, e nërë gjokë në venë. E mërë një hanzaplast, edhe e lidhë, një hanzaplast e lidhë, mërë në 2-3 dite, e jek hanzaplastin e shë u kishtin. Në rritori një parkin kështu, kishë pasës dhe bërlogë, ka qenë një farë buëse e shkumës,
aty dhe ka shpërthyje. E kishë pasos krejt, krejt ftyrës e kishë pasos, e ta kishë të në semafora, ka shkon të bëti qak i e bërës, po e kom. E kom morë, kom shtim rënë, e kom lyje me qëta, ja kom dhomë dhe qësi, së shku kur të mje ku shërruë, sot të ditë, s'ko asë kur farshaj, asë kur sërni, këtë të s'ko piti. Ja ka hi e krejt, krejt e kom.